Shëndeti vërtet është i rëndësishëm, por shëndeti i imanit është edhe më i rëndësishëm. Pra Allahu t'i kalon ty këto e qenë shumë të rëndësishme, bën sabër. Se të pagun Allahu, e vujtjet e dynjas, shkoj. Nëse tep dikush abdest, apo merë të diqysh në abdest, mund është me mjaftue vetëm me fazët e abdestit, pa i qo sinetet e në vend. Selam aleikum, ndëruar hoqë, kisha dash një përgjigjen nga ju jam e pale vizë shme. A bënd të marë avdes me te mëmë dhe si duhet njetin me ba. Allahu ta lehtë soft, e të fortë soft, që oftë sabër e gajret. E ti letësoft të gjitha vështërsit me të cilat balafaqohesh gjatë jetës. Nuk ka dyshim se shëndeti është prej dhëmtive, nimeteve më të mëdha të Allahut. Dhe se shëndetit i adin vlerën ai i cili nuk e ka. Sigur se në kitë rast kje motër e cila nuk mundet me leviz, por të thët vlau me plet përgjëtësi dhe nga loqka e zemrës, nga brendësi e zemrës, se shëndeti vërtet është i rëndësishëm, por shëndeti i imanit është edhe më i rëndësishëm. E pastaj vije shëndeti i trurit i mendje, si logjike, si të kuptuarit, e pastaj vije shëndeti i trupit. Shëndeti i dinit është pasuria më e madhe, në mënyrë absolute, e pastaj vije shëndeti i mendjes, mi pas me atë në kry, e pastaj shëndeti i trup. Kështu që Allahu ta kalon të parën më të rëndësishmen, ta kalon edhe dytën që më nëherë vije në rëndësi, e ta ka marrë të tretën edhe që edhe ajo është e rëndësishme që është shëndeti, por ta kalon mendjen, trunin, me përkujtua Allahun Azza wa Jall. Ejubin aleyhi selam, kur Allahu madhruar, deshi ta sprovoj. Robin e ti, pejgamberin e ti, të cilin a i vetë kishte zgjedhur dhe kishte bo pejgamber, por po dënë me sprëvu, e pejgamber të Allahot janë njerëzit që mësë shumë të sprëvohë në mënyrë absolute, që shka në hadith të vërtet, të pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallem, e shëddu në nasib të laën, el embija u, njerëzit që mësë shumë të sprëvohën janë pejgamberet. Allahu i madhruar, pasi e morri pasurin, pasi e morri pastaj fëmijët, ishte i pasën, o boj varfën, ishte prind, plet shpin, fëmijë e vlad, ja morri zoti krejt, edhe e lame një grua, jo vetëm kaq, por Allahu Azza wa Jall e ja morë edhe shëndetin. Dhe, kërë pasje për shkanë shneta, Ejubit aleyhi selam, e lutit Zotin, që fiqirin, mendjen, logjikën, meditimin, mjarujt, edhe gjuhën, me përkujtu Allahun, me mendje me kujtu Allahun, me gjuhë, me përkujtu Allahun. Të barëke o ta'ala. Pra Allahu të kalon të i këto e qenë shumë të rëndësishme, bënë sabër. Se të pagun Allahu, e vujtjet e dynjas, shkojnë sepse jeta krejtë, shkan s'ka kështë që nëllë, jeta nuk ndalët, shkan. Se përket
Abdestit, elhamdulillah që Zoti ta ka quat me anët mirë, me të dhëzu, me drejtu, me falë namaz. Se për këtë abdestit? Nëse ke mundësi me marrë abdest, durë të punojnë, kamp nuk të punojnë. Apo njana dorë të punën, dhe të afrën të kështë do ujë që të ngatë, në një sahan, në një hen, në shtëndorën ka pak edhe me të ilanë sytë, të ilanë dorën e. Po, jep me skrese, po nëse nuk e mundësi, sepse së punojnë asë njana dorë, ose punojnë dy dorët, por kapë nuk të punojnë, apo të punën njana dorë, por kamp nuk të punojnë, e që do të thëtë se ujtë nuk mundesh me marrë vetë, asë nuk mundesh me shku të ujtë në banjo, dhe nuk ka kush të pabdest. Po të ketë dikush që të pabdest, dohet me marrë abdest. Po mos të ketë kërkush, mos të jetë kërse është kërkush me dhënë abdest, edhe vetë nuk mundesh, në kësa raste mërë të imëm. Në kësa raste mërë të imëm. E mërë në i copë qermide, në i copë gure, në i copë tulle, e lënë që të e pëqelme edhe lënë të kryqë atë, me të mërë të imëm. Me që jemi të abdestet të imëmi, nëse të abdikosh abdest, apo mërë të diqysh në abdest, mund është me mjaftue vetëm e farzët të abdestit, pa i qosë sinetet e në vend. Për shambull, me një filgjenuj, sa është një filgjenuj? Me një filgjenuj, njëri mund me rabdest. Me një filgjenuj, njëri mund me rabdest. E qëtë pak në dorë, qëtë një peshqirë për para që mësë më pikë, edhe me qëtë qëtë në dorë, e fërkan pas të e dorën. E qëtë pak këtë në dorë, e fërkan tjetërën. Një peshqirë për para mësë më pikë, e qëtë pak në dorë, fërkan dorët, edhe me skresë, edhe veshëve. Këtë ka pakuj, ka një herë, mjaftan, po dhe dy herë ma mirë, po të i herë hala ma mirë, sepse ose netë, po dhe me një herë mjaftan, me marrë abdest, a nëse nuk ka kërkosh kush me dhonë abdest, atëherë dhe të marrë temo, namazën nuk bënë për falë. Një nëzënë si Bu Hanifes, ka pasem në Muhammed bin Hasan e Shejbani. Nëzënë si shumë i afer të Bu Hanifes. Djetari malë së të dushë, më qëtëhit, djetari madhë, ka thonë, nëse njëri ju ka duar dhe kam të këpëta, apo i ka dur të këpëta, se ka asë janë në dorë, me ka mundet me hisë, po, abdes nuk mund mërë. Që e më për namaz, ka thonë, afrohet e afrën ftyrën të muri, dhe fërkan ftyrën këndej, dhe kërfërkan ftyrën këndej, me njetë të imumit edhe falë e qështu. Meselën e mazët është meselë, meselë, është meselën veti. Format, mënyrat e faljes mund të ndryshojnë të abdestit, të faljes, mund të ndryshojnë. Por, si falje, si namaz, pa qara dhëtë me ka, nuk bije. Allahu të vërcoftë, ja Rabbi.